Përshëndetje të nderuar dëgjues të radios Dituria Islame. Ju flasim nga studio në Prishtinë e Radio Dituria Islame.net dhe ju përshëndesim të gjithë juve që në këto çaste jeni duke na ndjekur në këtë emision të sontëm të drejt për drejt në valët e radios Dituria Islame. Ju flas në mikrofon unë Avni Lugiçi dhe me ju do të jem së bashku i shoqëruar me mikun e emisionit të përjafshëm të çdo të hënë me magjistrin e nderuar Ermal Bega, të cilën e përshëndesim dhe i dëshirojmë mirëseardhje në program. Faleminderit dhe shumë përshëndetje për ju. Faleminderit shumë. Të nderuar miq të dashur dëgjues të radios Dituria Islame, sonte në këtë transmetim të drejtë për drejtë do të jemi sigurisht në trajtimin e edhe një teme tjetër në kuadrin e emisioneve studime orientale në Shqip dhe tek shqiptarët, pra si cikli emisioneve cili po vazhdon që nga disa javë së bashku me të nderuarin magjistër Ermal Bega. Sonte të kemi marrë tem trajtimi ose tem diskutimi është Arnautët ose shqiptarët në Bosnjë dhe Hercegovinë. Kështu është titulluar kjo tem të cilën do ta trajtojmë së bashku në minutat në vazhdim. Do të dëgjojmë një ligjërim nga magjistrin i nderuar Ermal Bega. Më pas themi me pyetje tuajat, pyetjet të cilat ju do të keni mundësi të drejtoni në numrat tonë të telefonit +383 44 88 698 nëpërmes Viber e WhatsApp, ndërsa adresa jone Skype-it është Radio Dituria Islame. Janë këto mundësi që pranojnë pyetjet e juaja, do të thotë qoftë me shkrim apo edhe me anë të thirrjeve tuaja telefonike, sigurisht në pjesën e dytë të programit që rrjedhimisht i bie pas që të ndëgjojmë diskursin, sqarimet dhe gjithçka që është përgatitur për këtë temë të sondme nga magjistri i nderuar Ermal Bega. E më pas do të themi proper pyetjet, por për fillim do t'i kalojmë fjalën me njerë Ermalit për të nisur elaborimin e kësaj teme. Faleminderit shumë, Ardi. Shpresoj të ketë gjetur mirë dita sot. Faleminderit. Dhe mos harrojmë se kjo tema sot ishte bërë mbar që të nisej, që të mbaj javën e kaluar. Exact. Por për fat keq, për disa kushte të pafavorshme, nuk u mbajt. Edhe shpresojmë që ta mirëkuptojnë dhe dëgjuesit e radios tuaj. Siç e përmendë, tema e sotme është në vazhdim të një teme mbi shqiptarët në trojet e ndryshme, kryesisht në Ballkan, por edhe në rajonin e zonës i shtetit Osman, ose i sultanarit Osman, ose pranis Osmanë, ku si që kam përmendur dhe më herët e në temën mbi shqiptarët në perandorinë Osmanë, në shtetit Osman, pra dhe shqiptarët në botën arabe, e kam përmendur që kemi pasur një hapësirë jashtëzakonisht madhe që na ka bërë të vlerësohemi si personalitete, dhe sërish e përmenda atë që përmenda në ligjratën e kaluar që mendimi im si orientalist, si studios i kësaj fushë është që krenarin më të madhe shqiptarët e kemi arritur në kohën e shtetit Osman. Nuk do thotë e njëta tani me kohën sot, qoftë si shqiptarë në trojët u anë shqiptarë në Kosovë, qoftë edhe në raport me Turqinë, për cilën do të flasë dhe shpresoj avën tjerë në lidhe me shqiptarë në Turqi moderne, në Turqi moderne. Prandaj, në shtetin Osman ishte organizuar në një mënyrë të tillë që çdo shqiptar kishte aftësinë dhe mirësinë dhe ishin krenar që të udhtojnë atë shtet gjigant ku nuk dihet fundi, kur i them fjalës, deri në Iran, deri në botën arabe, deri në Jemen, deri në Egjipt, Tunizi e tjera.
edhe në Saudi, në Arabin Saudite që është sot. Prandaj, teritori e tjilë, mos të rënë pastaj edhe në rasin e Bosnjës, për cilën temë do të flasim dhe sonte. Prandaj, nivelli i vjesime të shqiptarve ose arnaurve, nuk e di pse më tingëllon më bukur termi arnaur se sa shqiptar, kam një knejsi kur e përmend që jam arnaur, sepse kjo më ka ndodhë dhe në botën arabe ku kam vizituar, po edhe në Turqi, ku vjesime për arnaur të ekziston, kanë edhe ca mangësi më hershme, por përgjithësi respekti për arnaur të qëndron. Dhe për të këthyre të teme e sotme, si që vazhduam me shqiptarën për Emirin Osmane, si që vazhduam me pastaj me shqiptarën në botën arabe, mendova të diskutoj këtë javë, në fakt javën e kaluar si që përmendëm, por kushtu për këtë javë, të flasë mbi shqiptarët ose arnautët në Bosnjë dhe Hercegovinë. E përmend arnautët që më pëlqen ta përmend, si term, për asyje sepse është një term që është marrë gjatë. Shtetit Osman është një term, një emër, një lagap i cili është vendosur shqiptarve në kohën gjatësit Osman dhe prandaj është një term që mjet në çdo vend edhe në botën arabe, edhe në Turqi, por edhe në Bosnjë. Për shembull, në botën arabe në base pak më të njojnë dhe Shqiprin ose Shqiptar me termin modern Albani ose El Alban. Si për shemë rasi djetarit të famë që musliman Shqiptar Nasruddin El Albani, i cili përvecoj termin El Albani për të njojnë si Shqiptar. Ndërko, shumica e personaliteteve Shqiptare në botën arabe dhe në Turqi, në botën arabe, në falë, edhe në Bosnjën, kam përvecuar në bimën Arnaut për të nënkuptuar drejt për drejt që janë në origjin shqiptare që fundi a fundi ka një të kuptim. Të thua Arnaut ose Arnavut ose shqiptar ka një të kuptim si që ka një të kuptim dhe me arbëreshet ose me arvanit asit në Greqin. Pande, kjo është një temë e cila pak është trajtuar në fakt, edhe në temat të tila nuk janë bajtur dhe një konferencë mbi shqiptarët në Bosnjë dhe Hercegovinë, dhe nuk kanë një numër të sakt faktikisht mbi numërin e shqiptarëve të cilët ndohen në shtetin e Bosnjë dhe Hercegovinës, ku këtu mund të përfshihen qytetet e ndryshme të Bosnjës, si që janë Sarajevo kryesisht, që është kryeqendra dhe kryeqyteti i Bosnjës, janë shqiptarë në Tuzla, në Tuzla, edhe në Mostar e tjera, në qytetet ndryshme të thotë. Pra, nuk janë vendosur vetëm në Sarajevo, por janë darë në qytetet ndryshme. Dhe, e përmendë që në fillim që shqiptarët në Bosnjë dhe Hercegovinë, e kanë prejardin që nga koha e shtetit Osman dhe fatmjesisht ata e kanë ruajtur në përgjithsi bile s'ka pasur dhe shkolla Shqipe është për të teksuar me kryesisht përkaj nga shqiptarët e Kosovës që në kohën e shtetit Jugoslav për edhe në mërvon nuk djetë një nëmër i sakë se kur mund të shkruar shqiptarët ose arnautët në Bosnjë por logika të qonë në një mendim të thjesht. E para, gjatë kohës së pranimit me shumis të islamit si sistem mjetese dhe si besim me vendim të lirë me dëshirë që është pranuar kryesisht në shekullin e 17 dhe 18 të kalendarit gregorian që përdorim në sot. Por, nuk është për të mohuar dhe maherë, sepse që në kohën e betejës Kosovës, kur Osmanët edhe në për e parë, si shtetë në trojë tonë, edhe në atë kohë janë bërë disa musliman, cilët gjamit e vjetat të Prishtinës dhe të qyteve të tja, Prizenë të tja, e të regojnë të që
janë xhami ka 500 vjet që në kupton se Islami ka pasur rënë dhe shpranuar edhe në atë kohë me shqiptarët, sepse Osmanët njësoj e shparimi Islam, jo vetëm Osmanëve, nuk e kanë obligim muslimanët kur shkojnë diku të ndërtojnë një xhami pa u praktën flasë gjatë sundimet të shtetë Osmanë, nuk ka qenë thënë që në një vend kur shkojnë të ndërtojnë një xhami, por pa qenë besimtar vendalit. E kjo logjik të qonë se xhami të ndërtuar dhe nga shqiptarë në kohë dhe ka pasur shumë musliman shqiptarë. Por në rajonin e Shqipërisë ku ne jemi, Islami u pranua më vonë në shekullin e 17-18 me shumicë flas. Në masë të madhe, mund të themi 3/4 të Shqipërisë u bë muslimane dhe deri vonë, deri në shekullin e 20, kjo vërtohet edhe nga 2/3 të Shqipërisë e cila ka qenë VK. Që nënkupton shumica e popullit ka qenë një besimit islam. Pastaj, për të kaluar sërish tek tema, tek baza e temës, nuk ka, unë e përmenda që kur e kanë pranuar islamin, kur e kanë pranuar islamin shqiptarë në shumicë, e këta Arnaut, ka shqiptarë që e pranuar, normalisht që duke nisur nga Stambolli, si qendër e shtetë Osman, u shpërndan dhe në teritorit të tjera të atë shtetë madhë Osman. Një për tyre ndodhi që të shkojnë dhe në Bosnë dhe Hercegovinë, ku e kam përmendur dhe në temën bishqiptar në botën arabe, në fakt bishqiptar në Perandorinë Osmane, ku shqiptarët u përhapën aq shumë sa që nuk kishin nevojë për vizë, s'ka pas vizë, kanë pas një hapësirë shumë madhe për të udhëtuar, për të bërë drejtësi, për të sunduar atje. Ja. Sepse dihet që shumica e shqiptarëve të cilët janë nga shtetet Osmane kanë qenë sundues në ato vende, gjithashtu edhe në Troj Shqiptare, ku vërtohet me rasin e 4 vilajeteve shqiptare, të cilët ishin detuar nga shqiptarë, nuk ishin Osmanët. Dhe kjo logjika ne, na çon e para për rasin e Bosnjës, që të nuk kuptojm se shqiptarët e kanë pasur historikisht dhe me fakte historike trojet e tyre dhe kufirin e tyre dhe tek molla kuqe që njëtë, afër nishit, përveç kësaj, mos arrim të trojë shqiptarën çamëri që kanë qenë xhamit e vjetë shqiptarëve në Patra, nuk e di ato qytete shqiptarëve, në Tejaninës. Së përmbotë edhe për momentin. Po gjithësi, trojë shqiptarët të Gëqisë vërtën dhe xhamit e vjetë të mëntuara nga shqiptarët dhe për shqiptarët. Dhe thotë, kjo nuk kupton se edhe në trojët e Bosnjës dhe Hercegovinës, shqiptarët kanë shkuar kryesisht si sundues, sepse kanë qenë pjesëmarrës të atij shteti të madh zyrtar, ose zyrtarizimit të shtetit Osman. Ato kanë shkuar zyrtarisht si sundues dhe të deleguar të shtetit Osman dhe të sultanëve me fermanë të mëdhenj. Këta janë shqiptarët e vetë e parë të cilët kanë qenë të emigruar në Bosnjë dhe Hercegovinë, do të thotë që nga koha e shtetit Osman, basë mund të jetë dhe nga shekulli i 16, sepse përmenda që Islami është përrënuar më shumë nga shqiptarët e Veriut, ku Kosova bën karolin kryesor, dhe plus pasaj janë shpërndarë në ato troje si zotatë e shtetit Osman. Duke nisur nga historia dhe më hershme, nuk është e çuditshme se dije se deri në Kroaci shqiptarët kanë ekzistuar në Ilirinë e Vjetër. Iliria e Vjetër ka përfshirë edhe Bosnjën, edhe Kroacinë, edhe Malinë, edhe Shqipërinë, edhe Kosovën. Deri në trojtë shqiptarë çamërs. Dhe në kohën që edhe Slovenin, në kohën që shqiptarët kanë qenë të emigruar, ata e kanë ruajtur kulturën dhe traditën, por besimi është diçka ndryshe. Do thotë, mund të kuptohet që edhe ata shqiptarë të cilët kanë qenë në perandorinë bizantine ose romake ose shtetin ilir të asaj kohe, ose në sundimin osman apo grek, të gjitha këto sundime kanë pasur
ndikime dhe tyre që në trojt e lirisë së madhe, të mbesin grupet etnike edhe pas poshtime të ndryshme ardhacakve serb ose shteteve të krijuar më vonë, si Greqia, Serbia, etj. Dhe shqiptarë në Bosnjë dhe Hercegovinë dallohen shumë kollaj edhe nga disa mbiemra. Është për të theksuar para kësaj, është për të theksuar se në Bosnjë flitet një numër relativisht, mund thuhet prej 5.000 deri në 12.000 ose 15.000 shqiptarë që gjenden në Bosnjë dhe Hercegovinë. Të thotë nuk ka një analizë të madhe të veçanë mbi grupet etnike të cilat, patë unë nuk kam njohuri, mbi grupet etnike të cilat ekzistojnë në Bosnjë dhe Hercegovinë si shqiptarë, si rasë shqiptarëve, por flitet me sa kam bërë dhe kërkime, flitet që ekzistojnë mbi 5.000 deri në 12.000 llogaritë, një numër i tërësishëm. Por duhet bërë edhe një studim i veçanë me arkiva, me dokumenta nga institucionet përkatëse të Shqipërisë dhe Kosovës. Pse jo? Në intereson se janë shqiptarë, në intereson se janë një gjakë yni, në intereson që mund të jenë katolikë dhe musliman, s'ka problem. Kryesisht edhe pse janë musliman Bosnjë, shqiptarë e shqiptarët që vënë bosnjakët, edhe katolikët që janë shkuar, s'ka problem. Janë gjakë yni shqiptarë të janë. Por, ky numër që llogaritet nga dhe 12.000 që më fja, 10-12.000 shqiptarë, nuk është da që i vojnë ka si me 2 milion, 3 milion që mund këtë vetë Bosnjës në teritorit e saj. Dhe si që përmende, numri më i madh që ka shkuar i të larguarve në Bosnjën dhe Hercegovinë ka qenë në kohën e shtetit Osman, ku nga ndikimi që pati shtetit Osman dhe roli shqiptarëve në shtetit Osman, ju dha mundësia që të shkonin në trojet e ndryshme të asaj perandorie, ku si që përmena dhe në rasin e shqiptarën botë arabe, kam shkuar në qytetet të Sirisë për shembull, që kanë qenë të emigruar në Irak, kanë qenë të emigruar si zyrtarë dhe si ushtarak në ushtrinë shqiptare, ose rasi i famshëm i Muhammed Ali Pashës, shqiptarët e Egjiptit, të emigruesit të Egjiptit modern, që gjithë bota një si shqiptarë, egjiptianët e njohin si shqiptarë, dhe dinastia e tij. Prandaj, hapja e shqiptarëve në këtë aspekt, edhe nga shteti Osman, nga shqiptarët e Shqipërisë ose Kosovës, që kanë shkuar në Bosnjë, kanë shkuar me misione ushtarake, por pse jo edhe për të jetuar, kanë gjetur një ambient gjetëbrimi, që Bosnja është shumë e bukur, e kanë parë vetë 3 herë, kanë vizituar Bosnjën, dhe kanë një ambient, një gjetëbrim shumë mall në Tiranën, në gjithë anët. Dhe ata kanë gjetur vende aty shqiptarë, kryesisht dhe shqiptarë që kanë shkuar meshkuj, disa për tyre gjatë historisë janë martuar me vendalie dhe janë përzier, ku do thotë se etniteti i tyre ende ka mbetur, por martesat, si që kemi në çdo vend, kemi martesa moderne, në Gjermaninë, në Italijën, në Greqinë, në Francë, edhe është i njësoj, nuk mund të ndalosh njërin të martohet i lirë me këtë dëshiroj. Por, po të rëgojnë që ka ndohë bëjnë gjatë të tjera të martesave mes shqiptarëve ose shqiptareve me boshnjake dhe vendali musliman që konsiderojnë boshnjakët. E përmenda që disa nga mbiemrat më kryesore të shqiptarëve të Bosnjës, me cilët edhe unë personalisht kam pasur kontakte, pa një pak i lutën. Dhe Arnautët ose shqiptarët e Bosnjës dhe Hercegovinës kanë disa mbiemra që njëhen kryesisht, si për shembull geg, të cilët kanë marrë prapashtesën iq në bosnjakishës së Serbisë, në Gjugoslavë, pra të Ballkanit, dhe kanë marrë prapashtesën iq
ku nga geg për shembull janë bërë gegjec. Nga Toska në Shqip janë bërë toskeç. Ka familje me mbijem Arnaut dhe Arnaut Arnautovic. Këta i kanë takuar personalisht në Bosnjë ku një zbojnë, një profesoresh në fakultetin e studimit islam, nuk e di ende nëse është apo jo, por një profesoresh një zonjë në fakultetin e studimit islam të Sarajevës me mbiemër Arnautovic. I tillë është dhe e tillë është dhe familjet, për shembull Bushatlia, që janë nga familja e madhe Bushatlive të Shkodrës, që e kanë bërë ose Bushatlia ose Bushatlic. Do të thotë nga baza e rënjës së biemrave dallohet kryesisht që biemrat e tyre me kuptim shqip. Për shembull Bushatlit janë takuar personalisht me drejtorin e fakultetit të studimit islamëve të Bosnjës në Sarajevë, i cili emrin e kishte tekstualisht Ismet, profesor doktor Ismet Bushatlić, me cilin kanë dhënë një foto në ambientet e fakultetit atje, ku kemi shkuar zyrtar në 2013 për e të parë në Bosnjë, dhe në adhamë mësje që të konë drejtojnë e fakultetit së dimi islame, i cili ishte Ismet Bushatlić, dhe vetë më ka treguar në zyrën e ti temën genealogjike të familjes së Bushatlive në histori. Në histori, kishtë aji, që nga familje, personalitetet e mëdha të familjes Bushatlive që sënduan rajonin, vilajetin e Shkodrës, aji e kishe këtë temë genealogji, ku dhe vetë ishe pjesë e ti. Fakisisht, aji nuk dinte Shqip, të pak të mene, mund themi shumë pak fjalë nga tregojnë, po nga bëjë të ditur dhe për zonjën Pjetër Arnautovic, e cila ishte profesoresh e fakultetit të studimit islame në Sarajevë. Mbase shqiptarët e Kosovës, kryesisht të cilët kanë shkuar të ekzistojnë, të studiojnë atje, kanë pasur kontakte, kanë pasur mundësi të takojnë dhe dekanin, por edhe profesoreshën Arnautovic. Më kujtohet si sot, të cilën e kam shkuar të një nishmim personalisht me titull Bosnia, Strategjia Orientale e Europës, shkrim i cili mund gjehet kollaj në internet, pra Bosnia, Strategjia Orientale e Europës, kjo është një shkrim të cilën e kam shkuar të për nder të vizitës së parë që bëra në Bosnia, në emër të organizatës qendrës së drejtojnë Tiranë, me dy miqtë nga Tirana dhe bën një vizitë në Sarajevë, unë një shtanë që janë pritë në të Bosnjakë në dëguan dhe në Mostar dhe në venet të tjera. Dhe, kur takuam me profesorin Ismet Bushatlić, më kujtohet se më ka thënë një lajmë të cilën kam përmend të shkrimi, ku thotë se kur Bosnja u bë e jalet Osman, dhe thotë krahin Osmanë, jo vilajet, por e jalet, për herë të parë, Ferhat Pasha u zjo si veliu i par i saj, i Bosnës për, dhe ishte me prejardë shqiptare Arnaut. Imaginuat e në tani që shqiptare i par i cili ka qenë u dheqës dhe veliu i par për Bosnjën, si Krajinë Osmane, ka qenë shqiptare Ferhat Pasha me origjinë shqiptare ose Arnaut. Dhe nuk duhet të harrojmë rasin edhe të familjes së Bushatlive, që është gjendarët e ti Ismet Bushatliu, e të regojmë se kanë qenë të gjithë në origjinë shqiptare. Mos harrojmë të regoj edhe një diçka në vitin 2010, organizata që drejtoi qendra shqiptare për studimin orientar në Tiranë, prej vitit 2008, ne dhe botojmë një revistë kulturore shkencore për studime orientale me titull URA. Dhe URA ka kuptimin si Shqipëria në rajon mesdhetar dhe në Euro-Mesdhen dhe si pjesë
mes, si urlisë mes lindjes e perëndimit. Mes lindjes kupton që kemi islamin dhe perëndimi që jemi banor të Europës, banor të lashtë, edhe para islamit, jemi banor të lashtë europian. Dhe këtë qëllim ka pasur dhe revista Ura, që ne botëm që nga 2008, ku në të prezentojmë shkrimet të ndryshme nga personalitete, qoftë të vendet shqiptarë, pra nga trojët shqiptare, por edhe të huaj, dhe të këtyra në Shqip, dhe me këtë rast dhe të thuaj se në 2010, në një numërin 5 të revisës Sura, ne kemi botuar një, e kemi konsideruar revisë numër ekskluziv për Arnautët, ku në 160 faqe të revisës ka pasur shkrimet të posaçme vend për Arnautët në Bosnën dhe Hercegovinë, në Perandorinë Osmane dhe në botën arabe shumica e shkrimeve. Te rasti i Bosnën dhe Hercegovinës, patën fatin, kam pasur vetë fatin si kryedator i revizës, të jemi në kontakt me një Arnaute nga Mostari i Bosnjës, më falë, nga qyteti Konjës, jo Mostar. Në Mostar shkuam, po nga qyteti Konjës, sepse më uetua se në vizitën 2000 me dhe familjet të tërë Arnautësh. Dhe kjo zonja quhet Elvedina Arnaut. Elvedina Arnaut është një profesoresh e shkollës së mesme në Konjës, ku na tregon se na dërgon një shkrim posaçërisht mbi Arnautin në Bosnën dhe Hercegovinë. Dhe ku tregon se në fillim të shkrimit në Bosnën dhe Hercegovinë jetojnë 17 bashkim minoritetesh dhe 3 popull konstituiv. Tre popull konstituiv përfshin bosnjakët, kroatët dhe serbët. Nësa bashkimi minoritare, grupe etnike pra, janë 17. Mund t'jen shqiptarët, mund t'jen kroatët e tjerë, serbët e tjerë. Dhe një nga këta, pakizat kombëtare, janë dhe shqiptarët, ku kjo të rregon një histori se si ka ekzistuar pranija shqiptarë në Bosnjë, dhe me asimilimin ose miksimin ose përzien që ata patën me popull me cilët u vendosën. Kjo ka bërë dhe një studim se ku gjenë më shumë shqiptarë në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku të regon se numri i shqiptarëve gjendet në disa fshatra me shumicë shqiptare, origjinë shqiptare, ku janë Arnaut në Zenica, thot, në qytetin Zenica, me mbijeme Arnaut, se që ka dhe kjo vete mbijeme Arnaut, e vete dinë Arnaut, pasaj Arnautovic në Visokog, Arnavu Arnautovic, ka marrë papashtesën iq, Shqiptar në Hercegovinë, në zonë e Hercegovinës, me mbijeme Shqiptar, ku dalohet Shqip, që janë Shqiptar, por nga Serbe që janë thënë Shqiptar, e kanë mbijemër shqiptarë. Ka me mbijemër Breshka poshtë qytetit Majevic. Gjene gjashu është e sudishme fshati Korça në Hadzic. Dhe thot fshati Korça. Gjene dhe ashtu gjashu Arbanasi në komunën Rudo, si edhe Arbanashka në komunën Trebinje të Bosnjë të Sovjetës. Imaginojnë në zonën më të mdhaja, shqiptarët me mbijema të veça njën, dhe këta mos arrojnë nga shqiptarët e vjetër. Këto mbijema Arnaut, Arnautovic, shqiptarë, shqiptarë mund të dhejë të vishëri, Breshka, Korça, në qytetin, edhe është edhe një lajnë që kjo e ka përmendur të shkrimi, se ekzistojnë të dhëna që të rikojnë se një numër i madh i shqiptarëve të slavizuar në rrugaticën e poshme të Bosnjës,
e ka ruajtur traditën e vet. Sepse janë stabilizuar dhe thënë jemi bosnjak ose nuk e di serb ose diçka, por e ka ruajtur traditën dhe thënë që jemi traditë shqiptare. Edhe në fshatin Krushovc ata ekzistojnë si shqiptar. E ky studim i kësaj zonjës është për të vlerësuar shumë sepse janë të pak të përmenda dhe njërë që shqiptarë kanë shkuatur mbi Arnautët ose shqiptarë në Bosnjë dhe Herzegovinë dhe vetë kjo autore sërish përmend një libër nga profesor doktor Ibrahim Ahmetaj i cili ka shkuatur një libër shqiptar boshnjak. Unë vetë nuk e kam të libër. Jam i sigurt që shumë shqiptarë nuk e din që ky libër ekziston, që pasa bërë dhe filani profesor doktor Ibrahim Ahmetaj pasa bërë së bashku me profesor doktor Hamid Dolarević. Do thotë të dy këta janë origjinë shqiptare, akademik, dhe të dy kanë shkuar të këtë libër shqiptar bosnjak. Është edhe një veçantë që kam lexuar dhe vonë. Kirurgu i parë i zemrës në Bosnjë dhe Herzegovinë është doktoresh Ilirjana Hadžideshiri. Këte bërë një studim dhe ishe nga Kosova. Hadžibeshiri, Ilirjana Hadžibeshiri, është një shqiptare e zemrës e cila ka shkuar në Bosnjë e parë që njëtën. Dhe këta janë nga shqiptarët e rinjë. Pra përmenda që shqiptarët e vjetë njën me ndjemat të dyshëm si Korça, Qati, ose Gjegjic, ose Toskic, ose Arnautos, Arnautovic, dhe ko këta me ndjemat të dyshëm, Hadžibeshi e tje, janë në origjin shqiptarët, por nga shqiptarët e vjetër. Një lajmi veçantë është si nga shqiptarët, në falë, nga shqiptarët e rinjën, nga shqiptarët pare se të kalete që fa kam përthëm, është për të vequar diçka se Kurika në vitin 2013 që vizitoa Bosnjën për e parë në fshatin Blaga rajonin Blaga pranë Mostarit gjene dhe burime imaginoni lumi buna ka qenë prej atje që derdhet për në Shkodër dhe kanë qenë pruarët e Ilirisë e Hershme. Prandaj, në takimi që patëm me zonën e Lidhina Arnaut, ajo në ka sjellur dhe tre miqtë të saj Arnaut të tjerë. Emrat e tyre si ishin? Zana Arnaut, Sejo Arnaut, Dino Arnaut, edhe Elvedina që ishte. Pra të katër me dhjem Arnaut, edhe nga tregojnë të katër ta nga tregojnë një lajm shumë të bukur të veçantë që këta e din që zona është një fshat në majtë të malit të Konjës, mali e shqie në sy, janë është një fshat atje komplet me shqiparë. Dhe ata flasin gjuhën Shqipen, sot e kësaj ditën. Edhe pse mund t'jen të slavizuar ose mund t'jen bërë musliman si bosnjakët, por kam bërë ende ka ruar të traditat e kulturën shqiptare, edhe pse jetojnë në një rreth të tillë të bosnjakëve, rreth i qarë këtyre. Pastaj, do të tregoja, falë, edhe rastin e shqiptarëve të rinj, për cilin kanë shkruar edhe profesor Ismet Azizi nga Gjilani i Kosovës, një miki imi të cilën e kam njohur personalisht në Gjilan, edhe kemi pije dhe kafe dhe kemi diskutuar, por jo për çështjen shqiptare në Bosnjë dhe Herzegovinë, sepse nuk kemi pasur të dy njohuritë se njëri tjetri ka lidhje me të çështje. Profesori Ismet Azizi është më shumë edhe me shqiptarë në Bosnjë dhe Herzegovinë, por edhe me shqiptarë në rajonin e kësaj kërkoj falje pak në rajonin e Sandžakut. Edhe kjo është ma shumë me shqiptarët në Sandžak dhe imaginoni, profesori Ismet Azizi ka bërë dhe së dhjem bë shqiptarët në Sandžak që është
pjesë e rajonit Serbisë momentalisht, në Bosnën dhe Serbisë, por një krajinë si autonome pak a shumë, dhe shqiptarët me shumicë që janë atje që nuk flitet shumë, dhe rasti i profesor Ismet Azizit ka bërë vizita, ka hapur dhe një organizat Kosova për Sandxhakun dhe shkuan shkrime të veçanta mbi shqiptarët në Sandxhak. Dhe një për shkrimeve është në shkrimi ti që ka bërë mbi shqiptarët në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku siç e përmend dhe më herë, edhe ky përmend se ishin nga 8000 deri në 10. Por diku tjetër mund gjenet edhe nga 8000 deri në 12000 shqiptarë, që gjithashtu nuk janë pak. Dhe shumica e këtyre që ka qenë të shkuar në shtetin Osman kanë qenë edhe nga Shqipëria Veriore kryesisht, sepse kanë ekzistuar emigrimet për çështje ndryshme ekonomike, politike, siç e përmenda, që vetë shteti Osmani ka dërguar në Bosnë dhe Hercegovinë si sundues të tjera. Pastaj, përveç profesori Ismet Azizit, ka dhe shkrimet të tjera nga një zonë besoj Alma Djekovic, e cila në një shkrim që gjendet në internet, mbi shqiptarët në Bosnjë dhe Hercegovinë të integruar shoqërinë për ruajtjes me titull Shqiptarët në Bosnjë dhe Hercegovinë të integruar në shoqërinë bosnjake për ruajtjes së identitetit kombëtar, e cila edhe kjo vetë nga mbiemri Djekovic, mban mbiemër bosnjak, por edhe kjo është shqiptare, edhe kjo ka bërë një shkrim, duhet të reguar se numri i shqiptarëve në Bosnjë dhe Hercegovinë gjendet 10 deri në 12000, dhe dikur në Sarajevë ka pasur edhe shkollë fillore shqiptare me plan programi mësimor të Kosovës. Do thotë, kanë pasur plan program nga Kosova, sepse shteti Osmanë ko, në fakt, Jugoslavia kreshme, pati lëvizjen shqiptarëve në ato troje, dhe pati mjësin që edhe shqiptarët ndikonin me shkuatë të tyre shqiptarë për grupet etnike jashtë direktorit Kosovës. Dhe kjo ishe një vepër mirë. Kjo zonja që përmenda të regon disa nga toponimet e vendeve të Bosnjë dhe Hercegovinës, si që janë But Minëri, fshati Arnautovic, Mali Majevica dhe shumë të treguar së tjetë të Bosnjë dhe Hercegovinës, të cilët janë në burim shqiptarë, ku përmend gjithashtu se deri vonë ka ekzistuar dhe një klub i shqiptar Bajram Curi, i themeluar në vitin 1969. Dhe ka qenë pasaj u morën nga serbët dhe u kthyen në Borë Ramiz. Dhe thotë ka ekzistuar edhe klubet të tilla shqiptarësh, klube kulturore ku shqiptarët e Bosnjës dhe Hercegovinës kishen njohje dhe dikonin për ruajtjen e identitetit shqiptar dhe kombëtar në trojtë e Bosnjës dhe Hercegovinës. Për të kaluar tani ndërruar avni në temën në pikën e shqiptarëve të rinj, do të përmendja se vetë nga takimi që janë pasur në Bosnjë në vitin 2013 kryesisht, ka pasur shqiptar të njohur të cilët, dhe të përmend disa nga emrat e tyre me cilët jemi takuar personalisht, ku këtu do të nisja me Arnautët që nisën, me ato katër banor Arnaut nga Konjic. Pastaj kemi të bëjmë me disa nga personalitet e rinj të gjeneratës së shqiptarëve, mu të themi 50 vjeçare, e ti dhe të në gjithë kohës së shtetë ishë Jugoslavisë, ku këtu dhe të përmendim Shaqir Ismaili në origjinë nga Malizi, por i cili jeton në Sarajevë dhe në cilin patëm i takimin zyrtar në një kafe të Sarajevës. Shaqir Ismaili njihet si profesor dhe ka qenë për shumë vitesh atje,
ku për 2-3 orë ne patëm një diskutim shumë të mirë, dhe na bëri të ditur se ai origjina e ka nga fshati Bojk, zona e Ana Malit në Ulqin. Është përngulur në Sarajevë, është përngulur si studiues, si student, pasaj ka punuar dhe ka jetuar duke punuar si mësues dhe edukator në Sarajevë në shkolla të ndryshme. Shqipen e kishte shumë pastër, kena bërë shumë çudi, sepse nuk janë të shumë shqiptarë që ruajnë gjuhën shqipe ku shkojnë jashtë, por ky e fliste shqipen me një shqipe shumë të bukur dhe të këndshme që ishte të pasur zili kur e them. Pastaj në rasti se të takojmë atje me një familje goxhat madhe me gjyshër, me fëmijë dhe me një prindesa, në rasti të takojmë me një familje të cilët kishin burektore Bosnia. Burektore Bosnia ishte me pronar mitatin dhe baftjarin, të dy ishin në origjin nga Maqedonia e Maqedonisë, ku këtu ishte baftjar Fidani dhe mitat Fidani, edhe Rezak Fitani. Këta ishin mitatit dhe baftjari janë vlezme, që jetojnë dhe kam burektorin Bosnia atje, në qenët Sarajevës dhe bashkëshia, nërko Rezaku është një për tyre dhe djali i njërit për tyre i baftjarit, dhe të tjerë, familjarët të tjerë që kishen brenda në atë rajon të Sarajevës. Dhe kjo familje madhe, të se në shërbjën me burek shumë të mirë, mos arrojt të temë se kjo u njëfte në Bosnje, original si McDonald's në Amerikë. Dhe ka fituar dhe qëmi në do kompar për bureko më të mirë në Bosnje, dhe janë shkuetu dhe shkrimen e për gazetat në dyshme në do kompare për bureko në përgatirë për këtyre shqiptarë dhe natuar dhe tyre. Këta shqiptarë, kanë egzistuar për 50 vjesh ku babaj i mitatit dhe baftjarit kanë emigruar në Sarajevë, dhe ati kanë krijuar një jetë ku bëjnë vizitat e pasershme, qofë në Shqipëri kanë nërë, i kanë përritur, i kemi takuar, i kemi nëzirë jashtë shëtite, por e në Bosivar këthejmë për pak familjarët e të rishit në atje. Mitati, ose në fakt, një nga vëllezit e tyre i merë Fidani nga familje e tyre, sepse në rasin që ne dhe shkuam atje këta vëllezit dhe ftuan edhe njështë të tyre të tjerë për në bashkangitur e për diskutuar një rrës shqiptarësh, sepse klubi tyre, dhe të drejtore e tyre, restoranti tyre, edhe kishën dhe akullore, ky vend i tyre nuk ishe vetëm një biznes i tyre, një vend tregtar, por ishe shfrytëzuar edhe si vend kulturor për mbledhje në shqiptarë dhe të ndryshëm dhe për bërë njësi edhe diskutime të ndryshme në lidhje me shqiptarë dhe çështjet e shqiptarëve. Dhe një nga familjarët e tyre me emër Imer Fitani na tregon se para luftës në Bosnjë dhe Hercegovinë, para luftës së 1991-95, në Bosnjë kanë ekzistuar rreth 30.000 shqiptarë. Ky është një lajm shumë më i madh se sa numri që përmenda më herë, 10 deri në 12.000 shqiptarë, por nuk është çudit që të kenë ekzistuar 30.000 shqiptarë, sepse nga 3 milionë që përmenda shqiptarë kanë pasur të sëmbim atje, dhe përdesa kemi dhe toponime, lindja, linqëmëria shqiptarë ka qenë shumë e madhe dhe normalisht kanë pasur dhe më shumë. Dhe për të arritur të këtë 30.000 shqiptarë parë luftës së Kosovës të Bosnjës, kur serbët tinzarë sulmuan muslimanët e pafajshëm dhe civilët në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe pastaj masakrat në vazhdimësi. Për të vazhduar në këtë rrallë, do të rregojmë edhe rastin e një shkrimi ku përmendet se Bosnjën e çliruan shqiptarët
në vitin më 26-tetor, më sakt 2015, një shkrim I gazetës Zëri në Prishtinë me titull Bosnia Shqiptare Shqiptarët, autori I saj tregon më qartë Muharrem Zeinullahu, I cili është marrë me çështjen e shqiptarëve në Bosnjë dhe Hercegovinë, tregon dhe ky mbi gjendjen e ushtrisë bosnjake gjatë kohës së luftës me serbët. Ku përmendet në çlirimin e Bosnjës luftuan mbi 3000 shqiptarë. Mos harrojmë, dihet se shqiptarët kanë shkuar edhe në Bosnjë gjatë mbas luftës së Bosnjës, ku kanë shkuar me forcat e UNPROFOR-it Bosnjës. Do thotë fuqitë ndërkombëtare, të cilat shkuan me ato forcat dhe kanë qëndruar në Bosnjë deri nga Shqipëria flasëm. Do thotë nga Shqipëria pas vitit 90 gjatë luftës së Bosnjës, ku u çliruan nga serbët një grup I armatosur shqiptarëve kanë shkuar për të luftuar atje. Por në luftën e Bosnjës kanë ekzistuar gjithashtu edhe shqiptar ushtarak edhe nga Kosova. Për shembull, zotëri Zeinullahu, Muharrem Zeinullahu përmend se në çlirimin e Bosnjës kanë luftuar 3000 shqiptar, 3000 ushtar për të cilëve 35 ishin komandantë të njësive të ndryshme. Dhe thot kanë luftuar 3000 ushtar shqiptar. Imaginoj numër e madh që mund të ishin nga Arnautët e vjen, nga shqiptarët e vjen, mund të ishin nga Arnautët e ri që kanë shkuar si familja Fidani që në tregonin vetë që kemi luftuar me armë e kemi pas probleme, dhe në shqiptarë që janë shkuar më vonë pas lukte, por edhe Mishë të mi, për shumë nga Tirana, ka qenë student atje dhe në Sarajevë, ka studuar 3 vjet një djalë, por është këtër, të thotë ka edhe lëvizën dhe ndryshme të shqiptarëve në Bosnjën dhe të povinë në kohët e sot në moderna. Imaginojë ta nga 3.000 ushtarë shqiptarë, 35 kanë qenë komandant njësive ndryshme. Imaginojë qëfarë dikimi ka pasur dhe shqiptarët Arnautët në kohët moderna. Në një lanë që thotë zëtëri Zeinullahu sërish të shkrim një tim, për mesë në Sarajevë në vitin 1971, si pas statistikave zyrtarë të regjistrimit, kanë qenë dikur e 80.000 banon shqiptarë në gjithë Bosnjë dhe Hercegovinë. Në thotë e nisën me lëmimi që 10-12.000, pas të shkot 30.000, ky përmend 18.000 zyrtarë zyrtarish banu shqiptar. Dhe thot, nuk mund të flitet një numër I sakt, por me sa kam bërë studime, dikush që ja pa të mundësi, dhe të rëgoj një lajmë shumë bukur, se në vitin 1992 në Sarajevë kanë qenë të regjistruar 10.000 njerëz me origjinë shqiptare, në të dyshën. Çdo I dytë I dyqan ka qenë shqiptar. Këtë ma ka të reguar vetë Baftiari Fidani, pronari I restoran Bosnjës, Baftiari Memitatin, ma ka treguar një shëtje që bëra Memitatin në pas qashit të Sarajevës, ma tregon, ky është shqiptar, ky është një Gjakova, ky filani është shqiptar, ky dyqan ka qenë shqiptar. Dhe thot, çdo I dytë I dyqan për fyrësi ka qenë me një pronar shqiptar, të cilët kanë qenë nga të vjetrit me mbjema në utë, ose dhe shkatiro, ose ishin vjetësar, pas shtetë Osman, por edhe nga të rinë si këta, që kanë 50-60 që jetën në Sarajevë dhe në qenën Sarajevës, në të t'i ka njërë të gjitha të regonte një furë bukë aty apër, jë shumë lërë nga dyqanit ti, një furë bukë ishe o I prezentu se I Gjakovës. Të thotë, nërme I tyre është godja I ma dhe shumë për dyqanit dhe të bashkërshisë që është qendrë e Sarajevës, janë pronë kanë qenë dhe janë pronë e shqiptarëve. Dhe kjo është për të vlerësuar sepse shqiptarët kanë lënë gjurmë të mia dhe sot e kësaj dite, me sa më kanë treguar Mitati dhe Baftiari, shqiptarët kanë goxha
emër të mirë në Bosnë dhe Hercegovinë dhe nuk kam probleme me komunitetin bosnjak. Po gjithmonë kanë qenë të mirëpritur dhe kanë qenë të bashkuar me bosnjakët, pavarësisht se gjuha i kanë ndarë, por janë të bashkuar një popull, dhe thot kanë komunitet fetare ose komunitet etnike, si shqiptar, bosnjak, kroat e serbe, edhe por gjithsesi jetojnë në mënyrë të mirë në atë shtet që quhet Bosnë dhe Hercegovinë. Kaq sa për mua, për gati një person të nderuar. Faleminderit për ju. Faleminderit shumë edhe juve për kujdesin në zgjedhjen e kësaj teme dhe njëkohësisht edhe trajtimin që bëtë sonte në këtë transmitim të drejtë. Po më ndoha ta trajtoja sa... Ishte... Mosar të thëndë të shkapit, për këndjes. Në Bosnjë ka ekzistuar dhe ambasada e Shqipërisë në Sarajevë. Në vijen 2013, kur ish ka për e të parë, e kam parë afër qendrës, e kam parë me sytë e mi, ma kam treguar dhe nishtë e mi atje, ambasadën e Shqipërisë me flamurin shqiptare të tjera. Por, ndodhi një problem se ajo ambasadë u mbyll. Dhe thot, ambasada e Shqipërisë në Bosnjë nuk ekziston më sot e kësaj dite. Është shumë e rëndësishme të ekzistojë sepse janë shumë shqiptarë dhe shteti shqiptar është si është. Edhe me nivellet ulta ose edhe i Kosovës. Por duhet të ruajnë në mbrojtjen e shqiptarëve sepse kanë nevojë për të përfaqësuar. Nuk u kon asgjë nga shteti shqiptar, as ekonomia asgjë sepse secili ka rregulluar edhe në Bosnjë që paqëshin mbajtur të kamur të pasur, nuk ka nevojë nga shteti shqiptar. Po kanë pak nevojë për njerëz të nga si kupon mbrojtës. Dhe kjo mungon ende sot tek sedime, faktikisht. Kuptoj. Mirë, ne pse do të nisim me disa pyetje që mund të jenë interesante për temën. Për shembull, e dim shumë mirë, e dim sakt që në do të thënë shteti i Bosnjës akoma rrjedhimisht nuk e njeh si shtet Kosovën. Sa keni diskutuar me komunitetin shqiptar në Bosnjë që edhe sa është ndikimi i tyre që kjo të bëhet një realitet apo këto janë ndoshta çështje më shumë politike edhe ata nuk është që mund të kenë shumë vendosmëri ose vendimmarrje në institucionet bosnjake ose në institucionet të shtetit Bosnjës, duke pas parasysh gjithmonë që shteti Bosnjës mbasë është edhe e çik problematik edhe pse është shtet, do të thotë duke pas parasysh ndikimin serb shumë të madh atje, nuk mund të ketë nuk mund të ketë shumë ndikim faktorë shqiptar atje. Pikrisht atë doja të dilja. Që është pyetje e vërtet, sepse shumë shqiptar nga Kosova dëshirojnë të shkojnë në Bosnjë, por kanë shumë vështirë. Unë nga kontakte dhe bashkëpunëtorë dhe miqtë e mi që kam atje në Sarajevë, ka pasur aktivitetet kulturore me ndikime europiane, ka pasur aktivitetet tjera të cilët i kanë propozuar miqtë e mi studiues nga Kosova dhe nga Maqedonia, por të Maqedonisë është pak më lehtë, ndërko, sepse edhe Serbia ka njohur banë të rolin e vasalit, ende, me ndonë se është me andra se me ndonë se i ka ende në pushtet, në nëndryshëm, ku i themi, në gjuhë popullore, por Serbia ka mbaruar, nuk ka më ndikim asë Kosovë azil, faktisht që me ndim të bashkimit e Europian, luan një rol negativ ndaj çështjes së njohjes së Kosovës duke detyruar Bosnën, duke vendosur një farë veto që unë nuk të lejtu si shtetë nëse të jenë një Kosovën, sepse imaginoni, Arni, Bosnja është një vend dhe përmena me 2 milion banorë. Imaginoni tani, një e treta ti janë Kroatë, një e treta ti janë me etnisë serbe. Republika Srpska, Republika Hrvatska, Bosnja dhe Hercegovina është një miks
Prandaj nga 18 komunikese që janë sa përmendëm më herë, imagjinoni çfarë përzierje është atje, ku është dhe një mangësi e disa boshnjakëve të thoja, që gjatë kohës së shtetës serb, shumë boshnjakë janë martuar me serb ose serbë. Dhe kjo ka ndikuar mendoj që mos t'i hy në hangë grusë tim ose burit tim, po dhe në diska, ok, hajde thonë, po mbaj anën që mos t'a njohë, po jo se janë anti-Kosovës. Me më që mi boshnjak, kam folur, të paktin që janë civil, janë qytetarë, jo shtetas, jo politikanë, që s'ka një më përgjim. Në ka të nërmarë, nuk është puna jo, ne i duham shqiptarë, sepse vërtoa tek unë dhe miqtë e mi që erdhëm atje që na pritën në mënyrën shumë më të mirë të mundshme. E të vërtet kemi pasur një peshëmi, si shqiptarë Shqipërisë, sepse ne me Bosnën nuk kemi probleme me vizën, por me shqiptarët për njësi flasë, i duan. Dhe thotë, populli, gjdo vend avni duhet ditur që populli nuk ka fare. Fajnë e kanë pushtat e politikës, pisat e politikës, më të ndyrët e politikës. Kjo është në gjithë vend, nuk është vend të popullë. Exact. O boshnjakët më thanë, përmarë, duham të iftojnë, edhe mund s'kjera vetëmi që mund të merim në pesë. Atje ishte të shkone deri në Bosnje, në fakt deri në Shkup, për të marrë vizën boshnjakët. Kjo është detyrimi që mund të ju mundësojnë për të marrë vizën boshnjakët në përmjet ambasadës boshnjakët. Por nuk është në dorën e popullit, mendoj që ende Bosnja kam, ajo, Serbia ka një ndikim shumë madhë në qështë në Bosnës dhe në raport në qështë në raportit të Bosnës me në qështë. Exact. Ja, normal, nështë kontekst i pyetjesime ishte sa shqiptarët që jetojnë atje janë se të arsimuar mjaftushëm ose të shkolluar aqë sa për të bërë faktor ndikues në politikat që bëhen atje edhe rrjedhimisht unë e kam parasysh, është gjema e fështire mundshme në base të bëhet, por tentativat e tyre që mund t'jen dhe të shqiptarve që jetojnë atje, edhe shqiptarve të shkolluar, shqiptarve me funksion nëse mund t'ket të tila atje, a kanë tentu dhe a tentojnë të jenë lëbues të qështjes Kosovës, në këtë aspekt e pata të thotë pyetjen, sepse sigurisht, mendoj që ndoshta edhe populli boshnjak duke pas parasysh që ka pasur, po thuaj se luftën e njëjtë me Kosovën, mbas edhe më të vështirë se sa ne, por sigurisht ata mund ta dinë rolin edhe rëndësinë e të qenurit të pushtuar nga serbët, më mirë se sa asnjë popull tjetër në Ballkan. Sa, këtë drejtë, po unë nuk kam informacion njëri në këtë aspekt. Sepse nuk jam marrë shumë me çështjet politike në këtë aspekt, por nga që jam person i kulturës dhe si dyos mbi kulturën dhe me popull civil, nuk më interesuar dhe çështjet politike. Po do të thotë diçka që nuk jam shqiptare që kam pasur kontakt në kulturën klasën, shqiptare që kam pasur kontakt në Konjic, të katërt ata boshnjak Arnaut të Bosnjës ishin të arsimuar. Elvedin Arnaut, Zejo e tjeri, Zana e tjeri. Të katërt ishin të arsimuar. Profesor doktori Ismin Bushatlic i fakultetit Finistanë. Profesoresha Bushatlic. Ishe një tjetër me ndirme Arnautovic në televizion Algeziat Balkans, Algezia Balkans, që është në Sarajevo, e vizituan dhe të televizion, u pritëm shumë nga tjene. Dhe të kanë personalitete dhe venezuetarë, por në aspektin politik nuk kanë një ori edhe kërkoj falje për bërë. Exakt, jo, ba sigurisht edhe sigur ta kënë arsimimin më mirë të mund shumë është gogja e pa mundër që të bëhet një gjithë t'il, me gjitha të shtrova se... Exakt, në ndikoj një person, dy persona... Exakt, sigurisht e me një dy persona, kolaj do bëhet. Sa dy gjithë e mirë, a dihet i dashur Ermal, sa ka popull, sa ka popullat, popullsi shqiptare, ose Arnaute që e quenë në Bosnje, do të a ka nëjë numër specifik, a ka statistik diku, apo
e kanë edhe të vështirë të deklarohen si shqiptar. Jo, kjo është aspekt e vërtetë që kemi vështirësi. Okay. Unë e përmenda më herë që në tre shkrimi që kanë gjetur mbi këtë çështje ka tre mendime të ndryshme nga sa kam njohuriun. Okay. Një aflet 10.000 deri në 12.000 shqiptarë. Për shembull të shkrimi i Ismet Azizit thotë që ekzistojnë mbi 20.000 shqiptarë. Okay. Në fakt, 10.000 shqiptarë thotë kjo. Po në një shkrim tjetër gjetë 12.000 shqiptarë. Doko edhe në shkrimin e zonjës Alma Xhikovic që përmenda, që zonja përmend sërish 10.000-12.000 shqiptarë. Por në krahun tjetër, shkrimi i shkruar nga zotëria që përmenda më herët, Muarem Zeinullau, thotë se parë luftës kanë ekzistuar 30.000 shqiptarë. Okay. Imaginojt a nga 30.000 shqiptarë, kjo përmendit vetëm nga 30.000 shqiptarë, imaginojt bura, graf, një e tjera punë, 3.000 për të kanë qenë në ushtarë. Do të thotë, logikisht, do të thotë që edhe ky numër i 30.000 shqiptarë do të ishe më i saktë. Sepse imaginojt të kesh 3.000 ushtarë dhe 35 për të kanë qenë komandant njësjet të ndryshme ushtarake. 35% e komunitetit. 35 për 3.000 veta dhe. Po, jo, në kuptimin 25% e komunitetit shqiptar pjesëmarrës në luftë. Sa, logaritës 25% i bjen për atyre. Në kohë, thotë se prej sajsilave zyrtare të registrimit të 7.1, do thotë sensusist të 7.1 në Bosnjë, tregon zotëri Zeinullau, Muarem Zeinullau, se kanë qenë dikurët 18.000 banor shqiptarë. Por më vonë u shtuan pas 7.1, dhe me rëndin e luftës, ja, u detyruan shumë dhe të largohen nga halli se do vritësh një gjënë civilë, që në parë më posën. Pra ndaj, numër i tyre është relativ, dhe nuk është dhe aq i saktë rëndin. Por me gjatë, numër i me saktë të thëja të 30 mishi është një pranushëm, përse. Duhë logaritur, imaginoj që përmea fshatrat në qytetë ndryshme, në Konjës, në Zenica, Sarajev, Mostar, Trebinje, Banja Luka, Tuzla, këton, në gjitha këto zona, ka dhe fshatrë, jo vetëm banor ose një lagje thjesht, janë fshatrë komplet në shqiptarë. Në Konjës në treguan, në majtë e marit është fshatrë komplet në shqiptarë, në thotë, zërë e ndërbina. Dhe thotë, imaginoj që janë të vendosur atë me rëjnë me themelë. 30.000 do t'jetë me në pashtasë. Mirë, në besoj që pak e shumë, ose përmbledhazi kemi pasiruar mjaftu e shumë këtë temë, nuk e di nëse nga ka ngellur, mendoj që ka ngellur shumë, por në pikat bazike mendoj që kemi qenë korekt me temën, nëse s'kemi diçka ekstra të shtojmë, do të mund të shkonim gradualisht ka mbyllja e këti programe për sonte. Sa, vëndë dhe shtoj që për ta përsejtu prapë vetëm rasti ambasadës ishë një rast flagrant për mua i cilë mbyllja e së cilës u për tin zish do thoja sepse me ka shqiptar më ka treguar dhe mitate, Fidani kam pasur kontakt dhe më dëmjën me ambasadorët që janë qenë në Bosnjë dhe Hercegovinë, i kam pyetur në lokale atyre, kanë diskutuar për çështë shtrojnë shqiptarën. Por, ata kanë nevojë për fajësimi, nuk kanë nevojë për mendje, nuk kanë nevojë, janë të kamur, janë të pasur, janë të edukuar, nuk kanë nevojë për ndihmë nga shteti shqiptar. Ndihma më e madhe do të ishte për fajësimi e tyre. Për fajësimi siç e përmenda edhe paranautët në botën arabe. Eksakt. A dihej arsia e mbylljes që bëndodhe në atë kohë, me që edhe ju ishë i pranishë? Unë nuk e di. Vetëm atë kohë, edhe në 2013, më thamë të një shqiptar nga Lusivari,
Pra me marrë kjo është ambasadë, në të fakt në ndimin një profesor Boshnjak nga të regojnë bjohet në shqitilin me makinë në atë zonë, edhe tha kjo është ambasadën, ndërko shqitarët, mitatë me vajnë e ti baftjarit, në të regojnë që do të mbyrët ambasadë atë fatkesi. Kuptaj. E me të vërtet, dy vit pas që shkuva në 2015, nuk ishëm në ambasadën. Kuptaj. Kuptaj. A mund të ndodhë që njerëzit si puna juaj që jeni kryesisht I fokusuar në të drejtim të ndikoni në shtetin shqiptar apo se është mbase Shqipëria ka aq shumë probleme sa që ndoshta një ambasadë në Bosnjë do të ishte kogja vonë me një rendite. Absolutisht. Unë mund të dhe diçka që jam nga të vetmit shqiptarët që jam marrë me anautët, jo vetëm në Turqi, jo vetëm në Botën Arabe, por edhe në Bosnjë, sepse kam takuar personalisht, kam shkruar për ta, vizitën që bëra në Bosnjë, kam përmendur shqiptarë, takimet me shqiptarë që pat atje, dhe kam promovuar pak a shumë, por të jesh individ, studiuese shumë e vështirë, duke mos pasur një grup ose që kanë bindi ose dek të përbashkët me tënde. Êshtë pak e vështirë të përfshit gjitha. Exact. Por jam munduar vetëm në përmjet shkrimet ndryshme si shkrimin bjohtime e Bosnjës në 2013 për e të parë, ku përmenda në 12 faqe gati që shkrimi, përmenda të gjitha udhëtimi që patëm atje, kontaktet, të sajnë dhe që njën, i mena telefon, i takonin, dhe i bëra promovim në përmet shkrimit në Shqipë, të cilin shpejt mund të përshim dhe në të përshim dhe në përshakishë. Natyrshëm vjen i pytje e momentit, a keni dënduar të botoni revistën ura, për shembol, qoftë në Bosnje, qoftë në pjesën e Lindjes, qoftë në Turqi, qoftë në vendet të thëtë ku ka shqiptare dhe të cilët në base mund jenë në një farë mënyrë dhe të papërfaqësuar institucionalisht. A keni menduar që ju të paktën me kontributin e gazetës suaj, revistës suaj, Ura, eksakt, të dilni me botime edhe në këto vende, apo duhet financat mjaftueshme të kenë edhe ato mungojnë? Pikërisht aty është problemi i madh në Rumi që mungesa e përkajës financare që nuk kemi pasur kur nga askush, që nga 2007 që është themeluar si institucion, si organizatë kulturore që është që civile shqiptare, jemi munduar unë si kryetar dhe bashkëpunëtorët e mi të prezentohemi në operativitetin me aq mundësi sa kemi pasur vetë. Dhe thotë më shumë kanë qenë vetë financime dhe kur nuk kemi gjë se nuk kemi kërkuar, por jemi refuzuar, më qartë të thoja. Jemi refuzuar shumë edhe nga Turqit, edhe nga Arabët, edhe nga shtetë shqiptarë jemi mohuar, sepse çfarë ka më orientin, kuptohet që qeveriet shqiptarë nuk intereson shumë sot, se intereson vetëm parja, por është mafia e tjilë politike, por nuk kemi pasur për krajë fatkesi sa nga Turqit, që edhe kam përnatuar në ambasadë, në për institucion, në për zyrtarin, as nga Arabët, as nga ambasadët Arabe nuk kemi pasur kur një financim. Që unë jam shumë i sigurt që kjo tek ka qenë dhe është shumë e rëndësishme për të kontribuar dhe për të financuar në tërë shqiptare. Kjo do të vërtet, falë që dhemë, por pas vdekjes ti. Kjo do të vërtet nevoja e madhe që ka përpasur për shërbimin humanitar, por do të vëmë. Okay. Në fatë kësisë duhet dresuar personi edhe puna e ti ose sa e i gjallë. Sa po të shokë ty me sytë e mi, që jam me sytë fizikë, që të shokë se po bëndi që ka të kontribut të dobishëm, që është në dobishë shoqisë shqiparë dhe për shqiparë, atëherë ti vetëm me i tonë të fjansoesh, pa pas kufi. Jo se nuk e zëmë fonde, fonde gjenë, si që andëm fonde për pramisi e tja, që po jepen ende sot kësa dite, mund të jepen dhe për kontribute akademike dhe intelektuale si revista Ura, që ka edhe i së bënën kodin në ndërkombëtar, po edhe njët edhe në botë, edhe në Turqi, në bibliotekat e Turqisë, Sambollë, edhe në Amerika shkuar, në universitetet dhe bibliotekat e kombëtarë. Dhe to emri është, studimi është,
imagjinoni vendin numër 10 që janë kryetorit dhe të angazhoj çdo person të përkthej shkrim ose të shkojë shkrim materiali në zonën Bosnjë ose të tjerë profesor ndryshëm të shkruajnë edhe të mbledhin shkrime për një çështje të veçantë që nuk e ka bërë dikush pas më parë se mendoj ka për ta bërë më vonë. Rasti për shkrimin e Bosnjës ishte totalisht i veçantë dhe nga një anaut e Bosnjës. Nuk isha unë si studios që t'i ketë bëj një studim vetë ose si Zinilau që përmenda, ose Ismet Azizi Gjilane. Ama nga vetë ata, dhe thot të ndjesh burim ujë nga vetë banorët e vendet. Që i bjerë? Po. Mirë, me shpresë do të ndryshojnë rrethonat edhe bëhen më mirë, më pozitivisht për aktivitetet tila. Unë ju falemderoj fort që edhe sonte ishe me mua bashkë në program. Pa tjetër edhe për mua shumë kënaqësi që të realizoj bashkë me ju programe edhe sigurisht për kontributin dhe për realizimin në këtë transmitim të sonte. Juftoj në javën e ardhshme, deri atëherë shpresoj të keni shëndet. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gjithë mirë dhe natën e mirë për ju. Natën e mirë. Falëshëm. Shëndet. Të dashur mish, të ndëruar dëgjues të radios Dituria Islame, ishim me Magjistër Ermal Bega. Ishte ky transmetim i drejtë për drejtë që u realizua në valët e radios Dituria Islame dhe diskutuam për shqiptarët ose arnautët në Bosnjë dhe Hercegovinë. Kjo temë transmetua në Radio Dituria Islame, në Facebook e YouTube, po ashtu në web faqen Radio Dituria Islame.net e të gjithë juve që jeni duke na ndjekur ose do të ndiqni realizimin e këtij emisioni, ju ftoj të bëni një shpërndarje këtij emisioni dhe të jeni edhe ju pjesë e kontributit për shpërndarjen e gjërave pozitive dhe të mira. Në emër të stafit të radios Dituria Islame, në emër të gjithë ekipës që përkujdeset për realizimin e programeve, në emrin tim Avni Lugiçi që u përkujdeset për anën teknike dhe moderimin e këtij emisioni dhe e ju përshëndesim dhe ju falemderojmë gjithsesi që ndatë kohën me ne në këtë emision të sontëm. Do të ridëgjojmë nesër mbrëma në programin e ardhshëm e deri në takimin tonë të radhës ju përshëndes duke ju dëshiruar një natë që të gjumë të ëmbël, andrat mira, nesër, një ditë të mbarë të suksesshme. Deri në takimin tonë të radhës, mbesni në mëshirën e të Madhit Zot. Natën e mirë. علمي بل بالأدب تنال أعلى الرتبين.